shtatit të vitit kaluar nuk kisha vërë flamurin e Republikës Serbisë në gjithëm shtize dhe sot i kisha për të veprat të akuzuarat. Një sekretari komunës dhe pasande dhe e komuna e Bujanovcit, unë edhe është mendimin tim edhe para gjikacit kompetent në gjikatën e Vrajës, Dega në Vlaçanë, se nuk do e vëj dërsa të jam kretari komunës flamurin në gjithëm shtize për terroristët të cilët kanë dashur ta destabilizojnë Republikën e Kosovës. Zonja Rifi, çfarë akuze rëndon mbi ju? Pra, cili është akuza me cilin juve ju akuzon shteti i Serbisë? Akuza është se nuk kam dëgjuar dhe nuk kam respektuar vendimin e presidentit të Republikës Serbisë për datën e 27 nëndorë të vitit kaluar dhe kjo ka të bëj me një dënim ose me burgim të apo me dënime të holla. Kështu që unë në para gjykatës kompetent sot tash mendimin tim se nuk kam as pak frikë nga vendimi juaj të cilën mundin ta merrni, por ky është edhe një vendim jo vetëm i imi, por ishte edhe vendim dhe apel i faktorit ndërkombëtar në si në Kosovë, si në Serbi që mos të jetë ajo ditësie, sepse ka të bëjë me terroristët të cilët janë futur në territorin e Republikës Kosovës dhe dëshira atyre ka qenë destabilizimi i Republikës Kosovës. Por kemi të bëjmë me pavarësinë e Kosovës, jemi gati dhe gjendje gjithçka që kemi mundësi ta bëjmë do ta bëjmë. Zonja Rifi, ne kemi parë që në disa raste shqiptarët përndiqen edhe për vendosje të simboleve kombëtare, si që është flamuri kuqezi. Dhe në këtë aspekt, cila është përgjigja juaj, karshi shtetit sërb, në raport me këtë përndjekje që ja bën qovë në rastin e tuaj, pra të çështjes mosuljes së flamurit në gjysmë shtiz, dhe në anën tjetër, mos respektimit të atij shtetit ndaj simboleve të shqiptarëve? Por në vitin e kaluar kam pas të edhe unë akuzë sa i përket ngritjes së flamurit kombëtar në selinë e partisë në Bujanovcë dhe kam paguar dënimin dikon 100 euro unë personalisht sekretari partisë dhe partia është dënuar 1000 euro. Ne gjithmonë do e vëjmë flamurin kur është çështje kombëtare, atë e bëjmë edhe në godinën e komunës së Bujanovcës sepse është festë kombëtare shqiptarëve dhe kuj gjithkund atje ku jetojnë shqiptarët festojnë këtë ditë dhe ne do festojnë desa do jemi në atë funksion. Krejt një pyetje të fundit, zonja Rifi, a mendoni se shteti Serbisë me këto forma do të mund të ndalë të drejtat e shqiptarëve në luginën e Preshevës? Unë jam i bindur se nuk do të mund të ndalet të drejtat e shqiptarët Luginës Preshevës, ka tentativ që të friksoj popullatën e Luginës Preshevës, që të largohen nga Lugina Preshevës të marrë rrugën e mërgimit, por sot edhe nuk është ditë e rasti, 14 maj është ditë e dëshmorve të ushtrisë lirimtare të Preshevë me Medvedit dhe Bujanovcë, dhe pikrish sot është mbajtur një për kujtim në Preshev, ku kam pas tesë atje të jenë prezent dhe të marë fjallën, për përfat këtë që isha në gjikatë dhe kështu që shteti Serbis nuk mund të andaloj të drejtët e shqiptare dhe të përdore sa të doje mjetë represive, ndëshkuse, por ne do hesim për para. Zonja Rifi, falim dhe shumë për inkuadrimin e drejt për drejt këtu në Infomagazin Nderuar.